Zoti Kryeministër, të nderuar të ftuar, të dashur delegate dhe delegat, përshëndetje të veçantë për vajzat dhe gratë delegate që sot përbëjnë 50% të këtij kongresi, urime. Suksesi nuk ka gjasa të arrihet pa demokraci, por demokracia pa gratë është totalisht e pamundur. Kongresi i sotëm i Partisë Socialiste mblidhet në një moment të rëndësishëm të qeverisjes, mbasi kemi kaluar 3/4 të mandatit të kësaj majorance dhe është e udhës që të bëjmë edhe një bilanc reflektus të përmbushjes së përgjegjësive që shqiptarët na caktuan në zgjedhjet e fundit të 2013-s. Duke i konsideruar përgjegjësitë të përbashkët, qeverisjen sipas meje, edhe përmes oponencash, e veçmas përmes mbështetjes parlamentare, përmes mbikëqyrjes parlamentare, përmes diplomacisë parlamentare, besoj se është pjekuri politike të ndalemi e të reflektojmë çfarë kemi përmbushur në parametrat e premtuar sipas programit elektoral të përkthyer në program qeverisës e këtë ta konsolidojmë. Çfarë mund të bëni më mirë, u tha këtu dhe nga ndonjë ministër, por nuk kemi patur mundësi ta realizonim në parametrat që dëshironim e çfarë nuk kemi mundur as ta nisim apo ta trajtojmë për arsyet që na takon t'i dim, ne, ata që na votuan, por dhe publiku e partnerët ndërkombëtar. Kjo do na jepte më shumë besueshmëri te publiku, do të mbante shpresën se kjo majorancë e një realitetin, ka përcaktuar përparësitë e qeverisjes, e ka të qarta gjithashtu politikat e instrumentet për të vënë në rrugën e zgjidhjes edhe ato probleme që nuk ka mundur t'i zgjidhë. Pika jonë e referimit nuk është e djeshmja, e as aktorët e së djeshmes, ata dhe Berishën kemi dështuar t'i qojmë për para drejtësisë, së bashku me klientelët e tyre. Shpresoj ta bëjmë në vitin e mbetur në mënyrë që të demonstrojmë se kultura e pandëshkueshmërisë nuk është pjesa jonë. Pika jonë e referimit është programi ynë, është agenda europiane, është e majta dhe matja me vetveten, e vlerat dhe përvojat tona më të mira. Është emergjente të diskutojmë në tryeza ekspertësh, efektet e qeverisjes, e ballafaqimin me programin, përmes komisioneve të asambles, edhe si pas modelit të laburistëve britanik, me që janë bërë kryefjala e ndryshimeve statutore këta muajt e fundit, edhe nga një takëm nga ne që se kanë lexuar asnjëherë as statutin e PS-s. Për te qëndrave të qyteteve, është Shqipëria tjetër, për cilën duhet flasi më shumë e të punoj më shumë, për një zhvillim të qëndrushëm e të balancuar. Gjithashtu, ky është një moment po aq i rëndësishëm në kontekstin e agendës europiane, mbasi kemi marrë statusin e vendit kandidat e përgatitemi për përgjigje pozitive nga ana e Bashkimit Evropian për të hapur negociatat e antarësimit në BE, për një administratë të aftë që Shqipëria të përfitojë sa më shumë nga fondet e para aderimit, por gjithashtu dhe nga projekte të tjera, siç janë cross-border në këtë kontekst. Elementi tjetër që këtë moment e bën të rëndësishëm është edhe konteksti rajonal, apo sfidat që Bashkimi Evropian po kalon në këtë kohë turbullta e ku Shqipëria nuk mund të jetë jashtë kontekstit të përgjithshëm të sigurisë së Bashkimit Evropian e as jashtë përgjegjësive për të bërë pjesën e vet të kontributit në solidaritet plot për vuajtjet e njerëzve që u shpëtojnë konflikteve, por edhe në solidaritet me ato vende që kanë bërë pjesën më të madhe të kontributit dhe mbajnë peshën më të madhe të krizës. Përveç vëmendjes ndaj bashkëpunimit rajonal, në veçanti bashkëpunimit ekonomik dhe tregtar, që është ende larg atij niveli që do ta dëshironim të ishte. Gjithashtu momenti është pa aq i rëndësishëm për jetën e brendshme të Partisë Socialiste. Ky kongres duhet t'i japë zgjidhje dilemës nëse PS-ja do të jetë në avangard të zhvillimeve demokratizuese në vend përmes konsolidimit mentalitetit respektit për rregullat e ligjet e institucionet, duke nisur nga respekti për vetveten, e rregullat që na sjellin e na mbajnë në strehën e përbashkët, apo sa herë që dështojmë të respektojmë rregullat që kemi miratuar së bashku apo të respektojmë institucionet legjitime të zgjedhura nga forumet më të larta drejtuese, si Kongresi apo Asambleja, ose ndryshojmë rregullat, ose krijojmë institucione paralele të emruara
që nuk dalin nga vullneti i trupës që ka legitimitetin për të zgjedhur e përjedhoj, as vendimet politike nuk janë vendime kolegjale, por përgjegjësitë për vendimet në të gjitha rastet mbeten kolektive. Ju të nderuar delegat, sot duhet kërkoni garancitë domosdoshme që ajo që ndodhi në periudhën që përmbyllim sot prej kongresit fundit nuk do të përsëritet. Partia e fuqishme që përballet me sfidat e i fiton ato, është ajo parti që krijon hapësirat e nevojshme për vendime kolegjale, që institucionin e zgjedhjes përmes votimit demokratik e ka busullën e orientimit, që debatin e brendshëm e shndron në platformë të integruar për politikat qeverise përmes refuzimit, përjashtimit apo paragjykimit. Kjo është partia që krijuam 25 vjet më parë, si forca udhëheqëse e demokratizuese e liberalizuese, që pas një më dyshi e ka rol parësor në demokratizimin e zhvillimin e gjithë shoqërisë. Prandaj nuk ka për ligje për të bërë hapa pas në kolonat themelore të funksionimit të demokracisë, brenda asaj vetë, në qeverisje, por edhe në shoqëri.